Nga vajza e zhejt tek vëllai Çanit dhe djali Zogajt, familjarët e VIP-ave që u shkarkuan nga Cakaj. Ministri jashtëm në detyrë, Gent Cakaj ka marrë vendimin për të bërë disa ndryshime në sektorin që mbulon. Fillimisht foli për më shumë se 20 shkarkime dhe transferime të diplomatëve që sipas tij nuk përmbushin as kushtet ligjore dhe as kushtet minimale profesionale për kryerjen e kësaj detyre. Reagimet për këtë spastrim në një prej sektorëve më të rëndësishëm dhe më delikat të shtetit ishin të shumta. Ndërkohë që Cakaj sot bëri një tërheqje duke theksuar se nuk bëhet fjala saktësisht për 20 shkarkime nga puna dhe se deklarata e tij ishte cituar gabim. E para, citimi deklaratës sime nuk ishte i sakt për faktin që kam vendosur të shkarkoj 20 punonjës. Unë kam thënë se me një pjesë të punonjësve është bërë shkëputja e marrëdhënies së punës dhe një pjesë do të bëhet transferimi, por nuk jam bërë 20 shkarkime nga puna, është shprehur Cakaj në Komisionin e Integrimit. Gjithashtu nga burimet e medjave të mirë informuara brenda Ministrisë për Europën dhe Punët e Jashtme mësohet se diplomatëve nuk u është bërë ende e ditur një listë zyrtare me shkarkimet dhe transferimet. Ndonë se Cakaj tha se në konferencë se dhe shpallja e vendeve vakante është gati. Fakti që lista nuk bëhet zyrtarisht publike ngre dyshimet se paralajmërimet e Cakajt po përdoren për të ushtruar presion kryesisht ndaj përfaqësuesve të medjave në Shqipëri, familjarët e të cilëve janë pjesë e shërbimit jashtëm.